Çadra e cirkut kombëtar do të qëndrojë në funksion të aktivitetit të artistëve. Ky ka qenë reagimi i ministres Mirela Kumbaro sot në Ministrinë e Kulturës. Reagimi i ministres erdhi pas pyetjes së gazetarëve rreth konfliktit mes pronarit të truallit Astrid Veliaj dhe drejtuesve të institucionit që kanë protestuar për lëvizjen e çadrës së cirkut. Cirku është prej më shumë se sa 2 vitesh në fakt është institucion kombëtar, ka gjithë mbrojtjen dhe mbështetjen e Ministrisë Kulturës, e cila tashmë ka kryer veprimet procedurale për kundërshtimin e veprimit të përmbarimit. Unë dua të garantoj që cirku nuk do të ndërpresi në asnjë moment aktivitetin e tij dhe çadra do të vazhdojë të jetë streha e cirkut kombëtar. Ndërkohë ministri Akumbaro ka edhe një tjetër reagim për një raport rreth problemit të lënjes pa fonde dhe degradimit të teatrit Migjeni në Shkodër. Teatri Migjeni është një institucion që i takon bashkisë. Ministria e Kulturës ka detyrën e saj funksionale që të kujdeset për gjitha objektet e monumenteve të kulturës, përsa i përket restaurimit të tyre, ndërsa organizimin e brendshëm të funksionit si teatr institucional është i bashkisë së Shkodrës, por ne ndjekim nga afër dhe do të jemi në mbështetje. Reagimet për dy institucionet kombëtare në rrezik, ministria e Kulturës i bëri pas ceremonisë së dorëzimit të 2280 dokumenteve fotografike për fototekën Marubi të Osman Kalfës nga Ibiri Plumb Kalfa, ndërsa nipi i tij dorëzoi edhe një aparat të vjetër për Muzeon Marubi. Duke menduar që më mirë se në një arshiv shtetërore nuk mund të ruhen negativat në një ambient privat. Për më tepër, kur nuk ke trashëgimi të atij profesioni në familje. Studiuesi i njohur i fotografisë Qerim Vrioni e vlerëson si kontribut të madh dhurimin e fotove. Ka vlerë shumë të madhe për arkivën Marubi, ka vlerë shumë të madhe dhe përgjithësuese edukative që një familje, një fotografi dhuron të fototekën e tij arkivit Marubi. Është veprim fisnik. Fototeka Marubi, e cila po pasurohet pas një projekti në zhvillimin e Ministrisë së Kulturës, sipas drejtorit të saj Luciano Boçi, do të vonoj hapjen e dyerve për publikun. Fundi i vitit 2013 rezultoi edhe me përfundimin e inventarizimit të plotë të gjithë fondit fotografik. Pra, ne tashmë kemi një inventar të saktë dhe të detajuar të arkivit fototekës kombëtare Marubi.